Okazion informativ të lajmeve të pasdites e fillojme me një lidhje të drejt për drejt me kolegun Haris Ademi nga kuvendi i Kosovës. Haris, përshëndetje. Në lidhjen e kaluar që patën në edicion informativ të orës 13, these në kohën kur do të fillon të seanca ishin vetëm 3 deputet. Sa janë tani dhe si porrjedhë zhvillimi në seancën e kuvendit të Kosovës? Falënderit, tani ka shumicë të deputetëve të pranishëm, megjithatë as prania me më shumë se 61 deputet nuk po bën që të kalojnë pikat e rëndit të ditës, pasi që ka deputet që nuk kanë marrë pjesë në votime dhe kësaj nuk është arritur kuorumi i nevojshëm për t'i kaluar këto pika të rëndit të ditës. Pika e parë për cilën nuk pati kuorum dhe votuan vetëm 59 deputet është projektligji për shëndetin riprodhues dhe fertilizim të asistuar mjekësor, në cilin nuk morën pjesë edhe disa deputet të vetëvendosjes, e po ashtu as disa të opozitës. Dihet që ky projektligj i ka përçarë ka her disa deputet të partis në pushtet dhe kësisoj u vrejt edhe diferenca në qëndrime saj përket kësaj nismeje ligjore. Opozita nuk e votoj as pikën e dytë të parapar për sot, që ka qenë ndryshim plotësimi i ligjit për minjerat dhe mineralet dhe kësisoj dy pikat të rendit të ditës në fillim dështuan në munges të kuorumit të votave. Në radh ka qenë një diskutim lidhur me gjendje në Ministrinë e Tregtisë, që udhëhiqet nga ministrja Rozeta Ajdari, por kjo me kërkesë të opozitës u shtyje për ditën e nesërme. Aktualisht, kuvendi gjendet në pikën e 4-të, ku është duke u proceduar një votim i deputetëve për të zgjedhur tre anëtarë të komisionit të pavarur të medjave. Ka edhe disa votime të tjera të ngjashme dhe po ashtu një pikë tjetër me rëndësi në radhë është projekt ligji për lirinë fetare që shqyrtohet në shqyrtimin e parë këtu në kuvend. Nuk dihet nëse opozita do ta mundsoj kuorumin edhe në aspektin e diskutimit apo nuk do të marr pjesë në votimet e mëtejme, sikur edhe në dy pikat të cilat dështuan për këta numra. Kaq deri më tash sa i përket zhvillimeve në kuvend vullnet. Res, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtpërdrejtë dhe informacionet që solle për shikuesit tanë. Derisa